Në kërkim të freskis, qetësis, natyrës së bukur, historisë, mikpritjes dhe gatimeve tradicionale, grupe turistësh vendas dhe të huaj janë dalur në fshatin turistik të Voskopojës. Gjatë gjithë verës, turistët që kërkojnë këto element, por edhe shumë të tjerë, kanë rezervuar për të kaluar një verë të gjatë në Voskopoj. Nga mikpritja e banorve, kuzhina e pasur dhe e veçantë, si dhe çmimet e përballueshme, një pjesë e mirë e vizitorëve rikthehen për të disatin vit, duke u kthyer në turist besnik të këtij fshati. Voskopoja ka qenë gjithmonë e bukur. Dhe atë gjithmonë të bukur e ka bërë klima e para, njërë, e dyta historiku i Voskopojës me kishat, dhe e treta dhe e fundit që të bënë më shumë të rikse është mikpritja dhe bujtinat që janë ngritur në Voskopojë. Kënaqësi, kemi ardhur 3 muaj, vitin tjetër e kemi me plan 4 muaj. Gjithë muajt e beharit vim këtu, është një kënaqësi të rish këtu. Ushqimet janë super pasaj, gjitha gjërat, edhe çmimet shumë të arsyeshme, jo çmime kështu do të thonë që të tromaksesh në çmimin. Të larta janë shifrat edhe të turistëve të huaj, të cilët i tërheq më së shumti trashëgimia kulturore dhe historike e fshatit, ku qytetërimi shekullor shpërfaqet nga objektet e shumta të kultit, por edhe karakteristikat e veçanta që gjenden lehtësisht në Voskopoj nëpërmjet shtëpive të gurta. My name is Andrea. I am from Germany. Unë quhem Andrea dhe jam nga Gjermania. Kjo është hera ime e parë në Shqipëri. Një miku im ka qenë këtu në vitin 2022. Sapo kam vërritur në Voskopoj, unë kam dëgjuar që ky vend ka qenë një nga qendrat më të rëndësishme të Shqipërisë dhe ka patur një popullsi të madhe, më shumë se 4000 banorë, që është pak e vështirë ta imagjinosh sot. Unë i hodha një sy tabelave shpjeguese që tregonin se si ky qytet ishte i formuar dhe ishte e mrekullueshme. Më ka pëlqyer shumë ushqimi shqiptar, veçanërisht peshku dhe perimet këtu, të freskta dhe të sapo përgatitura. Vitet e fundit në fshatin turistik të Voskopojës po investohet shumë, sidomos nga vendasit, të cilët përveç se kanë rritur kapacitetet akomoduese me ngritjen e bujtinave apo hoteleve, po vënë në funksion gjithashtu edhe shtëpitë e tyre, duke i kthyer në shtëpi pritëse për turistët.